Vendimi i gjykatës kushtetuese për të rrëzuar kërkesën e shoqatës së bashkisë për 30 qeshorin është i paqartë për Voltan Ademin. Kryebashkiak i Shkodrës thotë se presim një arsyetim të plot dhe një gjë është e qartë, ato nuk ishin zgjedhje. Vendimi është akoma i paqartë në atë çfarë përbën në thelb vendimmarrja. Ne kemi lexuar rrëzimin e kërkesës padisë. Kjo nuk thot shumë në fakt, thot për një votim kundër, por është akoma e paqartë nëse bëhet fjalë për një vendim për arsye procedurale, pra të njohjes e legitimitetit të gjykatës kushtetuese, e ka tagër apo se ka tagër, legitimohet shoqata e bashkive apo jo, qëndron objekti i kërkesës apo jo. Kjo nuk është e qartë nëse është për këtë arsyetim apo për një arsyetim të thelluar që ka ardhur si rrjedhim i shqyrtimit të gjitha kërkesave që ne kemi bërë apo pyetjeve që ne kemi bërë gjykatës kushtetuese në kuadër të objektit, të dy pikave të objektit. Ajo që presim është që të kemi arsyetimin e plotë. Kjo do të ndihmonte për të kuptuar vendimmarrje në mënyrë që të arrijmë në një ndoshta edhe interpretim pastaj edhe për të kuptuar mendimin e shumicës dhe mendimin e pakicës. Në vetjet tonë të gjithë e dimë dhe themi që ato nuk ishin zgjedhje. Dhe kjo është mendëgjegje, gjithsesi është një ndjesi. Sigurisht detyra gjykatës kushtetuese në këtë rast kishte mundësinë dhe për të verifikuar pse ne kësaj ndjesie që ne kemi të gjithë. Dhe ne e bëm këtë hap për t'a dhënë këtë mundësi. Pastaj do duhet presim, sikur se thash, arsyetimin e plot. Por nëse do kemi zgjedhje, jam angazhuar për të vijuar për të punuar për bashkinë Shton Ademi. Situata është e pazakont, është edhe nuk parashikohet kjo situatë në situatën kundollet sot Shqipëria kur bëhet fjalë për pushtetin vendor. Kësaj unë nuk do të hyj më thellë se nuk e kam kompetencën, por nëse do të kemi zgjedhje nesër sigurisht unë jam angazhuar për të vijuar dhe për të mbështetur dhe punuar për bashkinë e Shkodrës. Në një kontekst tjetër që nuk e di që mund të jetë edhe familjar, por edhe qytetar në varësi të një situate, pse jo, edhe konflikti politik, apo edhe angazhimi në këtë rast të qytetarëve të Shkodrës, sigurisht bashkia e Shkodrës është një institucion i rëndësishëm dhe mendoj që aktivizimi im nuk do të mungoj, por do të vlerësohet në momentin e duhur. Sipas Ademit, zgjedhja gjithmonë janë një mundësi më shumë për opozitën për të fituar. Asnjëherë nuk është e vështirë kur bëhet fjalë për t'i dhënë mundësinë zgjedhësve për të zgjedhur dhe atë që ata mendojnë në institucionet që ato i përfaqësojnë. E ku ka më mirë se për opozitën në çdo kohë, pavarësisht vështirësive në cilat ajo mund të jetë. Kështu unë mendoj, zgjedhjet gjithmonë janë një mundësi më shumë për opozitën për të fituar dhe për të vijuar, për të ulhequr, për të përfaqësuar atë popullsi që sot është absolutisht tërësisht zero e pa përfaqësuar.